Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Po e nisim sonte emisionin Puls me një format të ri dhe termin të ri. Nga tani e tutje emisioni Puls do transmetohet çdo të hënë prej orës 20 dhe në kuadër të formatit të ri nuk do të trajtohen më vetëm nga sfera e shëndetësisë, por do të trajtohen edhe sfera të tjera. Do të ketë tema mjaft ekskluzive sikur kjo e sonshme. Sonte do të bisedojmë për vetvrasjet dhe vrasjet në Kosovë. Do të merret rasti i Dino Asanaj, zyrtarit më të lartë të shtetit. Për këtë arsye, për herë të parë ekskluzivisht në Kohavizion, do të flet prokurori në prokurorinë themelore në Prishtinë, Departamenti i Krimeve të Rënda, Blerim Isufaj. Mirëmbrëma zoti Isufaj dhe faleminderit që gjetët kohë të bisedoni për herë të parë për këtë rast. Mirëmbrëma, faleminderit. Po ashtu, mysafir në Puls është Arsim Gërgjaliu, drejtor i mjekësisë ligjore. Mirëmbrëma zoti Gërgjaliu, faleminderit që gjetët kohë të bisedoni për këtë çështje. Mirëmbrëma. Po ashtu, në emision e kemi të ftuar edhe një psikiatër të njohur, ish drejtori në qendrës klinike universitare, zotin Isuf Ulaj. Mirëmbrëma doktor dhe faleminderit që gjetët kohë të vini në emisionin Puls. Mirëmbrëma. Kalojmë tek problemet kryesore tashmë në Kosovë për vetvrasjet dhe vrasjet. Prokuror, po shohëm mos them për çdo ditë vrasje dhe vetvrasje në Kosovë. Vetvrasjet a janë në traditën tonë, apo ky numër që është shtuar kohëve të fundit me çka ka të bëj? Ma shumë me fajde siç i shohëm, probleme familjare, po ashtu edhe për zotin Ulaj është kjo pyetje. Edhe një herë faleminderit për ftesën. Unë para së gjithash kisha me thonë se në radhë parë motivi i veprave penale është, si themi, një komponent psikologjike që është e lidhur me atë ndjenjën shpirtërore që është shtyt një person për ndërmarrë një veprim caktuar. Pra thjesht motivi shpjegon atë intimitetin që e ka bind personin për me ndërmarrë një veprim inkriminues. Veprat penale, qofshin vrasjeve, qofshin vetvrasjeve, janë apo shkaktohen për motive të ndryshme. Cilat janë ato kryesore? Kemi, për shembull, motivet e veprave penale të vrasjes të nxojmë mund të jenë nga hakmarrje të ndryshme, mund të jenë nga motivet e ulta apo probleme xhelozie. Po nganjëherë në sipërfaqe del një motiv që në fakt nuk është motivi që duhet të jetë. Ka motive të natyrave të ndryshme. Kjo është sa i përket veprave penale që ne i trajtojmë si prokuror. Kurse për aspektin psikologjik, unë nështë nuk kisha desh në fort, sepse ne kemi këtu ekspertit, të cilët do të na ndihmonin, do të tregonin më tepër rreth fenomenit këtyre vrasjeve. Apo vetvrasjeve. Po. Doktor Isuf, e përmendi prokurori, do thotë disa nga shkaqet që ndodhen vetvrasjet në Kosovë, po edhe vrasjet në rrugë apo kudo që t'jenë. Si shihni ju këtë dukuri në Kosovë? Po, vetvrasja fillimisht të them që është një akt i vetëdijshëm të cilën personi e merr me të vetmin qëllim që është vetshkatrimi, dhe ndodhet në ato raste ku dëshira për të jetuar është, të themi, në zero, ndërsa dominon ajo dëshira që është për të vdekur. Vetvrasja si e tillë është sot një problem global, nuk kemi vetëm ne në Kosovë, por është një problem me të cilin sot ballafaqohet gjithë bota dhe themi se diku 1.8% të gjitha vdekjeve që ndodhin në botë ndodhin për shkak të vetvrasjeve. Një mesatare botërore është që diku 16 persona në 100.000 banor vdesin për shkak të kësaj. Vetvriten. Në esencë është Freudi e shpjegon shumë mirë që ekziston një epshi që quhet epshi i vdekjes ose epshi Thanatos, i cili e shtyn njeriu për të bërë vetvrasje. Pra, gjithë energjia shpirtërore, në vend që të orientohet ka jeta, orientohet ka vdekja. Ky fenomen nuk ka qenë i njohur te na. Te ne në Kosovë, sidomos para luftës në Kosovë, ka qenë pothuajse problemi i cili nuk është as diskutuar fare, meqense numri i vetvrasjeve ka qenë shumë i vogël. Vetëm një rast ta jap për shembull në regionin e Skënderajit para luftës, prej luftës dytë botërore deri në luftën e Kosovë ka qenë vetëm një rast i vetvrasjes, ndërsa në një hulumtim që kemi bërë me njëherë pas luftës për 3 vjet diku kanë qenë mbi 40 vetvrasje. Do të thonë po flas vetëm për regionin e Skënderajit. Pra në përgjithësi kemi pas një trend të rritjes së vetvrasjeve.
Dhe mirë po krahasuar me statistikat botërore, përsëri ne nuk jemi aq keq, diku i kemi mes 4 dhe 5 në 100.000 banor, krahasuar shembull po nxo me Shtetet Bashkuara ku janë 12 në 100.000 banor, ose në shtetet e Polit të Veriut ku shkon deri në 100, domethënë në 100.000 banor. Përsëri po them në aspektin statistikor nuk është edhe keq, por e keqja qëndron atë se numri i tyre në Kosovë vjen edhe rritet. Edhe në aspektin global, diku llogaritet që brenda vitit 1 milion njerëz e vrojnë vetet, ndërsa sipas parashikimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë pritet që deri në vitin 2020 numri i vetvrasjeve të rritet diku në 1,5 milion brenda vitit, që do thotë se edhe parashikimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për shkak të krizave të përgjithshme globale, për shkak të vështirësive që paraqiten edhe në botën moderne, numri i tyre pritet që do të rritet. Te ne në Kosovë, përsëri po kthejmë ne, me qenë se këto dhënat e jashtme dhe shumë nuk na interesojnë, si faktor të cilat i kemi qitë në rendin e parë ne si profesionistë, si psikiatrë, janë traumat e luftës, për arsye se këto edhe i kemi diskutuar në përtubimet tona, gjendja e vështirë socioekonomike, varfëria e cila është në Kosovë, ndryshimet kulturore, tranzicioni i shpejt, ndjenja e pashpresës është ajo e cila në fund të fundit edhe e çon njeriu në një situatë ku nuk sheh rrugdalje prej situatës edhe e zgjedh vdekjen. Po ashtu në Shqipërinë e ulëmtim që është bërë në 5.000 vet, pashpresa ose humbja e shpresës ka qenë një prej faktorëve kryesorë. Pra gjitha këto rrethana në të cilat ne këtu ekzistojmë janë faktor të quajmë si provokues që numri i vetvrasjeve të ne fatkeqësisht është rritur. Po rritet. Edhe po rritet. Zoti Kërxhalio, ju jeni mjek ligjor dhe i bëni autopsit. Me çka më shumë të bërin vetvrasjet? Cila vrasjet dhe vetvrasjet, do thotë me çka më shumë të ja marrin vetit jetën? Po edhe sot e tutje do thotë dominojnë vetvrasjet të cilat më së shpeshti përfundojnë do thotë me vetvarje. Militarë, do thotë është militarë nëmër 1. Po, pastaj anët të zjarit janë relativisht në përdorim e sipër, helmet e ndryshme, duke filluar nga pesticidet në zonat rurale. Kurse në qytete kemi do thotë më prezente do thotë kemikalet që përdoren në amvisri. Gjithashtu janë prezente do thotë edhe vrasjet me mjetët të cilat pësdojnë majë edhe te. Do thotë vrasjet kryen më shumë të me anë zjarri dhe me thik, mund të themi. Jo, me vetvarje, do thotë me lak të mbështjellës rreth qafës. Po. Kalojmë tek problemi tjetër. Kalojmë tek çështja më e rëndësishme në Kosovë, vetvrasja e zotit Dino Asanaj. Një çështje e cila sot ka mbetur jashtëzakonisht në popullat, ka mbetur një, si të themi, një lëmsh i cili kur popullata nuk ka besuar se është vetvrar. Andaj, për këtë arsye kemi ftuar prokurorin e Rastet, zotin Blerimi Sufaj. Zoti Sufaj, po na intereson të kalojmë tek kjo çështje, pastaj do të kalojmë edhe tek çështje tjera. Ju keni hetuar rastin e zotit Dino Asanaj. Na fletni pak në pika të shkurtra prej momentit që e keni gjetur e deri keni ardhur në përfundim. Si është gjetur zoti Asanaj? Natyrisht në prokurori organizojmë kujdestarit si pasra dhe kujdestarit në banë nga një javë. Unë kam rastisë me qenë kujdestarë. Në atë kohë dhe në momentin kur kam marrë informatën se kemi të bëjmë me një fillimisht vetvrasje, e pastaj kishte dilema nga policia se akoma nuk po dim a bëhet qartë për vrasje apo vetvrasje, njëherë kam shkuar në vendin e ngjarjes. Momentin kur kam rrinë në vendin e ngjarjes, aty unë nuk e kam gjetë tanit një djerin Dino, sepse ai ishte transportuar për në QKUK, por kam gjetur, do më thonë, përveç disa punëtorëve që ishin punëtorë të kompanisë së tij. Unë, në momentin kur kam hyrë në dhomën, kur është kryer akti i vetvrasjes, përveç pellgut gjakut edhe një fotoje e cila, siç mësova më herë, kishte qenë e varur në mur, që kam gjetë në tavolinën e ndjerit, aty kam gjetur një letër, një laps, pak o cigarë, por asgjë nuk kam gjetë të demoluar. Pa ndonjë luftë? Absolut, asnjë demolim, asnjë gotë të thyrë, asnjë diçka. Me njëherë kum urnu nga ekspertët e forenzikës që tërheqin çdo gjurmë të mundshme mrena edhe, jo vetëm mrena dhomës, po edhe në korridor, ku do që ato mund gjenden apo mund të hasen.
Ekspertet i kanë ndërmarrë gjitha këto veprime. Thika ku është gjetë, zoti Isufaj? Thika është gjetur në tavolinën e të ndjerit. Mirë, kjo është dërguar në spital për mendim se të shpëtohet. Jo, po, do të thotë, ato kontakti i parë me të ndjerin ka qenë kontakti i një bashkëpunëtori i afërt, jo bashkëpunëtori, por shoferi i tij. E ka gjetë gjallu dhe me njëherë ka organizuar udhëtimin e tij dhe transportimin e tij deri në ÇKUK me qëllim të shpëtimit jetës time. Kjo është ai personi që ka kontaktuar dhe ka gjetë gjallë. Kurse veprimet e mëvonshme, ato janë veprime që unë kom urdhnu byrojnë e autopsisë të ndjerit, për cilën unë tani nuk do të flasë sepse e kemi ekspertin e mjekësisë ligjore këtu prezent, por kom urdhnu që të tërheken, si thash edhe më parë, gjitha gjurmët e mundshme në vendin e ngjarjes. A ka qenë thika po e njëjta thikë e cila është therr, zoti Asanaj? E keni gjetë gjurmët në dorë? Po, unë paraprakisht dëshiroj them këtë. Ne duhet mësohemi të kemi besim në institucione dhe në njerëz kredibil. Raportin e autopsisë për të ndjerin e ka bërë një institucion kredibil, e kanë bërë njerëz e profesionit. Jo, zoti Blerim, para se të kalojmë për thikën flasëm, a kanë qenë gjurmët e zotit Asanaj në thikë? Soj për këtë gjurmëve, gjurmët nuk kanë mund të tërhiqen, sepse për më bërë një krahasim ose një analizë gjurma duhet jetë e pastër. Nuk ka mujt mu tërhek gjurma prej dorëzës së thikës, por gjaku që është gjetë aty ka treguar se i takon të ndjerit. Do thotë punëtorët e kanë gjetë thikën në tavolinë, apo e kanë gjetë në trupin e tij? Jo, thika është gjetë në tavolinën e tij. Do thotë në tavolinë e tij. Zoti Garxhaliu, sa herë ka qenë i therrur Dino Asanaj, edhe pse është bërë publike disa herë? Po, të jemi të qartë para se gjithash prej përcaktimit të plagëve ne i ndajmë ato në nivele të ndryshme. Po, edhe të na shpjegoni nivelin. Para se gjithash gjithsejt plagë do të thonë ka qenë 11. 11 plagë? 11 plagë, por të ne në mjekësi ligjore, plagë është edhe një gërvishe për 1 milimetër herë 1 milimetër. Na shpjegoni ku ka qenë i therrur, zoti Garxhaliu? Ai para se gjithash ka pas 2 plagë hezituese që do thotë ka bërë tentimin në anën e djathtë, do thotë. Dhe ato plagë kanë qenë aq paralele njëra me tjetrën, sikurse ti kishe bërë do thotë me vizor. Edhe për këtë arsye ato kvalifikohen si plagë hezituese të shkaktuara nga dora vetanake e viktimës. Pastaj në anën e majtë ka bërë do thotë mjeti në anën e dorës djathtë dhe ka shkaktuar edhe një 7 plagë tjera të cilat nuk kanë qenë të thella. Sa kanë qenë? 6, 9 mm, 10 mm, që ka përfshirë do thotë vetëm lëkurën, indin lëkuror edhe pjesën muskulare. Jo do thotë organin që ne e quajmë do thotë vital, arterën karotide, sepse ajo ka qenë më mbrapa. Këto janë këtë plagë të lehta. Një plagë paksa më e rëndë ka qenë në pjesën e djathtë, në mes të brinjës së 4 dhe të 5, ku do thotë përveç lëkurës, muskuli ndërbrinjor është atakuar dhe pjesa periferike e mushkërisë. Por as kjo nuk ka qenë plagë fatale. Vetëm një plagë ka qenë do thotë e rëndë dhe fatale, ajo ka qenë plaga në anën e majtë të brinjës, apo harku të kafazit krahërorit, dhe e njëjta ka përfunduar do thotë me dëmtim të muskulit apo prerje të muskulit të zemrës. Po, zoti Garxhaliu, dalemi këtu. A ka mujt ta nxjerr thikën ai dhe ta lënë të tavolinë? Po. Domethënë ka qenë i vetëdijshëm. Ka qenë i vetëdijshëm për ta larguar thikën, bile edhe për disa minuta të tjerë. Edhe bile edhe të flas. Sepse nuk humbet sasia e gjakut për një herë prej sistemit të qarkullimit. Sepse ne dimë se kemi 4.5 dhe në 5 litra gjak, dhe prerja cila ka mundur me qenë dikon 2-13 mm, për shkak nuk e humb sasinë e gjakut për të ra vlerat. Në momenti kur humb 1/3 sasinë e gjakut. Doni të thoni se zoti Asanaj ka qenë i vetëdijshëm në çdo goditje të vetën? Për vetëdije të plot, kolegu mund të më folë edhe më mirë për këtë çështje. Ne dimë ato në vija të trasha këto problematika sepse në librat profesionale do thotë ndërlidhet edhe me rritjen e adrenalinës në momenti kur ata fillojnë të shkaktojnë plagë vetvetes, por në aspektin psikologjik e shalon zoti Ulaj, a nifet edhe zoti Garxhaliu, për juve dyve vlen kjo? A nifet në mjekësi goditjet e një pasnjëshme apo me thik, me gjëra të mprehta 10 herë, 20 herë, 30 herë? A nifet në mjekësi kjo?
Dhe si e di që... Në mjekësi, në përgjithësi, mund të themi se nuk ka asgjë që është absolute, që mund me thonë 100% kjo punë mund të ndodhë kështu ose ashtu, por në bazë të njohurive shkencore që ekzistojnë, njeriu bën vetvrasje për dy arsye kryesore, të themi. Janë faktorët endogjen dhe janë faktorët egzogen ose faktorët e jashtëm. Në spjegoj endogjen egzogen. Në faktorët endogjen ose faktorët të themi të brendshëm, diku në 90% të rasteve, shkaktar i vetvrasjes është smundja mendore. Dhe me thonë njeriu ka një problem në shëndetin mendor. Në rand të parë hyn problemi me depresionin dhe çrregullime tjera mendore që lidhen me disponimin në radhë parë me depresionin. Janë çrregullimet bipolare, që janë skizofrenia, edhe probleme tjera që ndërlidhen me drogën, me alkoolin, problemet e çrregullimit e personalitetit, ose smundje tjera trupore që janë të pashërueshme, si është kanceri, si është hemodializa e tjera, do me thonë smundje serioze të cilat njeriu t'ja ngushtojnë dëshirën për të jetuar. Pra, në masë të madhe, në bazë të asaj që ne e dim, diku 90% kanë probleme të çrregullimit mendor. Tash sa i përket vetlëndimit me anë të... Ne po flasëm për rastin konkretisht. Unë po flas një herë në përgjithësi, pastaj do të kthehemi këte. Zakonisht therrjet që bëhen me anë të armëve të mbrehta, ose që quhet eksangvinimi ose nxjerrja e gjakut ose vdekja përmes gjakderdhjes, shkaktohet me prerje të drejtë për drejta, që zakonisht bëhen në arterien radiale ose ulnare, ose bëhen drejt për drejt në arterien karotide, dhe tjetra është një formë më e shpesh drejt për drejt në zemër. Pra këto janë ato format që përshkruajnë literatura. E tashi, a ka mundësi që njeriu disa herë me përsëri them varet prej personalitetit. Për atë arsye ne ekspertët mundet me qenë si e rastishme, por nuk është diçka specifike. Do thonë njerëzit me karaktere që janë si histerike, që tentojnë, që hezitojnë, që kanë ambivalencë, që nuk janë të sigurt a donë ta mbysin veten apo nuk donë, do të thonë që janë, të themi, me dy mendje ose me dy qëllime, po prap kjo varet prej karakterit, prej personalitetit. Këtu edhe qëndron rëndësia e asaj që gjithmonë të çdo njeri i cili vetvritet, duhet të shikohet edhe aspekti tjetër, do të thonë përpos asaj që bëhet obduksioni, duhet të shikohen edhe arsye tjera. Pra marrja e një historie që ne i quajmë psikiatrike nga të afërmit e viktimes, do me thonë jo vetëm nga, themi nga gruaja ose nga fëmiu, po edhe nga njerëzit tjerë të afërm, ose nga njerëzit të cilët atë person e ka njohur para se ai të bëjë vetvrasje. Në mënyrë që ne të kemi një spektër më të madh të dhënave se çka ka ndodhur me atë personalitet para se ai që të bën vetvrasje. Ju si një psikiatër, a ndodh në mjekësi të bëhen, sepse unë nuk kam dëgjuar, doktor Arsim Gëzheli më ka thonë që ka pas raste të tilla që kanë bë veten shosh me thik apo me kos, a ndodh në mjekësi të kemi shkenca juaj? Shkenca e mjekësisë i njeh disa lloje të vetvrasjeve që quhen vetvrasje fantastike ose të jashtëzakonshme që i bëjnë njerëzit që janë totalisht të çrregulluar, domethënë skizofrenët, ku personaliteti është plotësisht i shturur. Mirë, po ata persona kanë një histori psikiatrike, kanë një histori të trajtimit para se një gjë të ndodhë. Zoti prokuror, kthehemi tek një çështje tjetër. Ju e përmendet një letër e keni gjetur. A keni shikuar nga grafologët, nga ekspertët e juaj, se letra është shkruar nga zoti Dino Asanaj? Po, është e vërtet që kemi gjetë letrën. Dhe është e vërteta e letër që është botu në media që është ajo letër? Nuk e di unë në media që ka qenë që ka akuzuar disa persona që po mbështyjnë të bëjë vetvrasje. Po. Është ekzaminuar ajo letër, edhe ekzaminimi grafologjik ka shpjeguar se vetë ndjeri e ka shkruar dhe e ka nënshkruar. Ky krahasim është bën bazë dokumentacionit që e ka pas në zyrën e tij dhe është krahasu shkrimi dhe nënshkrimi i dokumentacionit me shkrimin që është gjetur në letër. Pra, unë po ju them se kemi bë disa ekspertiza në këtë rast. Nështë është rasti më specifik ku kemi bë më shumë të ekspertiza. Për shembull, një siti kibernetik pranë departamentit të krimit të organizuar i ka nxjerrë gjithë të dhënat nga fjalkalimet e email adresa të gjithë punonjësve të ISHAK-mës. Dhe pas analizimit tyre nuk ka gjetë në asnjë rast se i ndjerit këtë qenë i kërcënuar apo i shantazhuar nga dikush. Janë bë edhe ekspertiza tjera të ADN-s, janë marrë mostrat
qoftë nga trupi, qoftë nga thojt e viktimës. Dhe në bazë të analizave që kanë ardhë e që unë i posedoj në zyrën time, nuk është vërtetuar asnjë profil i ADN-s së ndonjë personi tjetër e cila na ka bo të bindemi se i ndjeri ditën kritike të paktën nuk është përlesh mas këndë. Ai ditën kritike është takuar me një deputet, e keni marrë në pyetje. Çka ka thonë deputetin? Çfarë gjendje ka qenë ai? Deputeti veç duhet qartësohemi se ka qenë nën kryetari i tij. Edhe takimet në AKP. Po, takimet e tyre kanë qenë takimet të rregullta. Çka ju ka thonë juve deputeti Osmani? Unë nuk e kom intervistu deputetin Osmani, ajo është intervistu prej policie, por bisedat ka qenë rreth pune. Edhe cila ka qenë gjendja ati shpirtnore për zotin, keni informacion? Jo, nuk kam informacion se çka ai ka thonë për gjendjen e tij shpirtërore, po du me thonë se takimet e ati deputeti kanë qenë takimet rëndomta të rregullta për shkak se me vetë faktin që ka qenë zëvendësi i tij. Është përmen edhe kamera që janë shkyqur, është e tukje punë. Kamera brenda në objekt nuk ka pas. Kamera ka qenë e vendosur në objektin e cila e ka monitorua, po e ka vëzhguar si thon perimetrin e jashtëm, ku është parë ka pas mundësi vetëm të shihet te porta kush hyr. A ka hyrë dikush sipas juve? Edhe jo, asnjë person i dyshimt, sepse përveç kamerës, aty në portë ka qenë edhe personeli i sigurimit. Dhe asnjë person i dyshimt ose i panjohur nuk reflekton të ketë hyrë atë ditë. Do thotë kamerat kanë punu. Kamerat do më thotë vetëm kanë qenë jashtë. Po, jashtë. A ka pas kamerat të prash? Nuk ka pas kamerat. Sepse është spekulu shumë, duhet të dim këtë. Jo, nuk ka pas kamera, edhe unë e di, jam i vetëdijshëm se është folë, është për folë shumë. Edhe natyrisht për secilin mund të ketë dilema rreth një akt i tillë kur themi se ka psu kaq goditje ose aq goditje. Po, sepse është shumë normale të besohet nga popullata, sepse edhe unë e kam të vështirë të besoj, por duke spjeguar ju, por më intereson ju e përmendët nuk ka qenë i kërcënuar i shantazhuar, po ai e lën një letër ku thotë se unë e bëj këtë vetvrasje për shkak të këtij. Shqo, letra është e vërtet që e ka pas atë përmbajtje. A keni hetu pastaj këtë? Po, ne i kemi hetu. Unë thash, është përveç email adresa, fjalë kalimeve. Është ekzaminu çdo telefon që për ne ka qenë i dyshim. Të është tërhek edhe memoria telefonit. Dhe prej këtyne nuk kemi gjetë kërcënime. Ato çka ai ka thonë letër, ne jemi mundu me këshyrë me gjetë, a ka vërtet diçka konkrete nësaj përket rastit të vdekjes së të ndjerit Dino Asanaj. Dhe kjo është ajo arsye pse ne nuk kemi mujt, unë fundit si prokuror, unë duhet ta kem një provë. Po, normal, jo absolutisht. Derisa unë nuk kom pas asnjë provë për gjitha këtyre ekspertizave që ju thash. Do më thonë janë disa ekspertiza të ADN-s, është ekspertiza mjekoligjore, është është bo edhe leximi i fjalëkalimeve e gjitha atyre mesazheve të dërguara të pranuar. Zotë prokuror, vetë shtyrja për të bërë vetvrasje nga dikush është vepër penale. Nëse shtyrja është vepër penale. Por nëse ai ka shkruar dhe ka thënë se unë po bëj vetvrasje për shkak zotit ky dhe ky dhe ky, a e keni hetu si rast? E keni hetu, është që ne nuk... Ne po themi që, okej, vetvrasje. A duhet nëse, çka ka shtyja atë person të bëj vetvrasje? Për çka ka shty, foli kolegu. Për natyrën e tyre. Natyrën, po, si rasti veçantë. Si rasti veçantë, edhe unë për ju them se ata persona që ai i ka apostrofu aty, na nuk mund të konsiderojmë se ata ka qenë shtytës, sepse të njëjtit paraprakisht vetëm kanë deklaru se në emër të tij dikush kërkon mito. Kjo nuk është shtytje. Përkundërzi. Po dhe kam fillu hetime. Po, edhe ne kemi fillu hetimet, edhe arsyeja vetëm është pse edhe unë ku mujt me thonë ç'është ditën e parë kur ku marr raportin e autopsisë, ky është rasti i mbylur për mua. Për mua ky rast është mbylur mas i kumë pranu të gjitha ekspertizat. I kumë urdhnu të gjitha ekspertizat e mundshme. Po, është vërtet që kanë marrë pjesë edhe FBI-a dhe Euleksi në këtë rast dhe ka thënë se ka shkuar shumë akej? Unë s'du të thes për FBI, na është një organ që nuk është organi i Republikës Kosovës. Unë ato që kërë thomë që i kanë pas dispozicion se cili që ka desht,
ju për këtë punë mund t'i drejtoni ndoshta dikujt tjetër që është më kompetent. Edhe veç duhet ta sqaroj edhe diçka. Ne rastin e kemi të mbyllur vetëm sa i përket aktit të vdekjes. Aty do të thotë është vërtetuar në bazë provë që posedoj se kemi të bëjmë me vetvrasje. Çka i bën? Nëse në ndërkohë, në secilën kohë që mund të kemi një provë që dëshmon se ai ka qenë i shtytun, ka qenë i kërcënun, ka qenë i shantazhun, ne me njëherë do ta fillojmë hetimin. Këta jenë sigurt gjithë qytetarët e Republikës Kosovës se ne duhet mësohemi edhe duhet punojmë vetëm në bazë dispozitave ligjore edhe jo Doni të thoni në bazë emocioneve ose në bazë dëshirave. Doni të thoni se si rast është në bazë të ndonjë dëshmie që mund ta gjeni, mund të reja. Çdo kohë nëse edhe unë i apeloj gjithë ata që mundën më ofru dëshmi konkrete, qoftë në polici, qoftë në zyrën time të prokurorit, le të urdhnojnë në çdo kohë. Edhe një pyetje. A ka pas Dino Asanaj kallëzim penal? A ka pas? Jo, unë nuk jam ndjeni që ka pas. ndjeni? Jo, unë nuk jam ndjeni. Para se të bëj vetvrasje flas. Sa më përket mua dhe zyrës time, Nuk i dini. nuk ka pas kallëzim penal. Di për tjera. E kam një pyetje për ju, zoti Gërxhaliu. Zakonisht prokurorët nuk marrin pjesë në rastet e autopsive. Në këtë rast, a ka marrë pjesë brenda juve? Po, në këtë rast kanë marrë pjesë edhe prokurori e Ulleksit edhe kryeprokurori i atëhershëm i prokurorisë së Qarkut. Tani me ndrimin e kodit të ri penal do thotë kemi një shpeshtësi të marrë, sidomos kur kemi të bëjmë në një rast paksa më të komplikuar apo të tillë dhe do thotë të thrasim edhe prokurorin në rastet e tilla. Në rastin konkret kur kolegu ka hyrë do thotë ta bëjë autopsinë, edhe ne kemi pas ato para informata të themi derisa në por në tavlinën e autopsisë çdo gjë fotografohet, çdo gjë ekzaminohet në mënyrë milimetrike. Dhe ka parë se diçka nuk është në rregull me rastin sepse edhe pak më herë desha ty të shpjegoj që dallojnë rastet kur kemi do thotë vrasje me mjete të cilat posedojnë majë edhe te dhe kur ato bën nga mënyra vetanake do thotë vetvetiu. Mjekësia ligjore me standardet e reja operative e profesionale nuk e jep karakterin e vdekjes sikurse që është dhënë më herët. Thotë kjo është një standard i ri ndërkombëtar dhe ne japëm vetëm mënyrën edhe shkakun e vdekjes. Se si është shkaktuar do thotë vdekja dhe mënyrën do thotë se cila plagë mund të jetë ajo plagë e cila është fatale. Andaj ne ashtu kisha apeluar që të dallon do thotë niveli i dëmtimit. Edhe një gërvishje më vogël ne shënjezojmë si numër 1 këtë plagë, sepse për hetuesin, për prokurorin, edhe ajo plagë tregon diçka. Se në qoftë se ekziston ndonjë gërvishje para plagës të raste tjera po foli për që do thotë se a e vërteton, a konsiston me historiatin e rastit në fjalë. Se në qoftë se për shembull prokurori ka informata nga deklaratat, që pak më herët ata janë përleshur, e më vonë ka ardhur deri te përdorimi i armëve të ndryshme, edhe ajo tregon një historiat do thotë për procedurat e tyre do thotë në aspektin gjatë autopsisë a ka pas rezistencë Dino Asanaj? Plagë rezistente mendoj. Po, plagë rezistente. Po edhe pikërisht ajo që dera të them. Pasi kemi plagë rezistente dhe plagë hezituese. Në rastin konkret kemi pas plagë hezituese të cilat janë plagë të cilat i shkakton vetvetiu viktima do thotë. Dhe fillojnë ato të rriten prej plagëve më të vogla duke shkuar nga ato më të thella. Ne kemi pasur një rast ka qenë në ndikimin një narkomane e njohur do thotë për klinikën, e cila ka pasur do thotë nga vetëm në parallërën e saj, mbi 30 prerje deri në fund kur ajo ka përfunduar do thotë me prerjen e venave dhe të nerveve deri do thotë deri në pjesë kockore. Po niveli i plagës hezituese është aq interesant që ndoshta edhe një njeri i cili mirët me pikturë nuk mund me bë atë trashën e goditjes dhe zotëritjes. Do thotë kjo po thoni se ka ndodhur në Kosovë për këtë. Po, kemi atë rast. Kjo ndodhet, thash më herët shërbullimet e personalitetit histrionike, ku abuzojnë edhe me substanca narkotike. Është e njohur ajo. Mirë, vetëm për hir të opinionit, doktor, duhet të dim a ka raste të tilla si të zotit Asanaj në Kosovë. Kjo më interesoj, do thotë pas ka raste. Ka raste të shkaktimit të shumë plagëve, numrit të madh të plagëve. Kjo më interesoj. Por do thotë ta ndajmë nivelin e lehtë dhe të rëndë. Për këtë arsye ne bëjmë kualifikimin e dëmtimeve trupore. Edhe tek personat e gjallë ku të lëndon, ne thirremi në prokurori për të bërë
kualifikimin. Dhe kemi raste ku kemi prej atyre atletave, deri te randat, dhe në kuadër të randave tash ta bëjmë kualifikimin se cila ka qenë prej tyre fatale. Kjo është detyra mjekut ligjor. Cila plagë është fatale, cila është shkaktari i vdekjes. Shpesh kemi dëmtime nga 2 apo 3 persona. Varësisht prej llojit të armës, do thotë ta bëhet fjalë për anë të zjarrit apo anë të ashtu quajtur apo plloshe të ftohta. Po. Do thotë dhe të bëjmë dallimin se a kanë qenë për shumë personave, a kanë qenë në mënyrë vetanake apo nga dikush tjetër. Ne nuk e dim kush e shkakton. Ne e dim si është shkaktuar. Po. Do thotë ju nuk jepni verzion pas që është shkaktuar. Po. E ndëgjuat prokurorin shumë mirë shpjegimin e tij dhe zotit Gërxhaliu. Ajo që unë kisha shtuar ndoshta lidhur me këtë rast është që personat të cilët kanë një emër, kanë një funksion të lartë shtetëror, kanë një njerëz të suksesshëm të biznesit, në bazë të gjitha këtyre njohurive që ne i kemi ose që i disponojmë, nuk ka pas në një histori të trajtimit psikiatrik. Mendoj që duhet të shikohen edhe ajo që thash, ajo pjesa tjetër e faktorëve egzogen ose të shtytjes për që një person e shtyn deri te vetvrasia. Dëshoni që mund ta bën ai pasi ka qenë një suksesshëm. Unë nuk tash ju e mor të rastin Asanaj, unë flasim përgjithësi për vetvrasjen. Mund ta marrëm edhe në rast, për shembull, po e nxom në një fshat ku një grua është e abuzuar fizikisht prej burrit vet. Edhe ajo grua bën vetvrasje. Domethënë, nëse ajo bën vetvrasje edhe nuk është marrë në këtë jetë, a duhet që ai njeriu i cili e ka shtyt një farforme, prokurori i tha shumë mirë edhe po tha nëse gjeni fakte që është vepër penale, domethënë duhet që të analizohen edhe faktorë tjerë të cilët kanë mund ndoshta ta shtyjnë njeriu që të bëjë vetvrasje. Aty është për folje njerëz, për folje gjëra të ndryshme të cilat po them si në mënyrë opcionale që duhet ndoshta të analizohen edhe ajo që tha prokurori që e pëlqej natyrisht që nëse ka prova tjera të cilët në 1% të mundshme kanë mund që ta shtyjnë njeriu që të bëjë një akt të tillë. Dhe ajo që mua ndoshta më prek më shumë është se ne duhet që të kemi atë aspektin njerëzor ndaj secilës jetë të humbur, pa marrë parasysh. A është ai njeriu i cili jeton diku në bjeshkë i Ruabaktin, apo është një njeriu i cili ka një pozitë të përgjithshme në institucionet e shtetit. Pa marrë parasysh jeta e njeriu duhet të respektohet dhe secili rast i cili bën vetvrasje të analizohet mirë. Po vetë kjo ka qenë një lloj masakre zoti Ulaj ku nuk kemi mujt të besojmë se mund ta bëj, sepse nuk kemi ndëgjuar ne si gazetar apo si qytetar. Kjo ka qenë arsyeja për të cilën edhe po debatojmë sonte. Unë thash fillimisht se nuk ka asgjë në këtë dyja absolute. Domethënë është një rregull e përgjithshme. Ka raste të cilat janë më të jashtëzakonshme ose raste ndoshta që edhe nuk i hasim në literaturë. Ka gjëra të cilat hyjnë edhe në librin e Guinnessit, çështje të ndryshme ku mund të më edhe një formë e vetvrasjes. Domethënë janë raste të cilat munden Zoti Gërxhaliu, edhe një pyetje të ndërlidhem me kolegun. Ne para 5 vite kolegu im Flamur Blaka ka qenë dhe iniciatori do të patëm zgjedhur të grupit ku kemi bërë një grup të psikiatrave. Në mesin e tyre ka qenë do të thotë një projekt që kemi pas dorëzuar në rektorat që të bëjmë analizën e vetvrasjeve në Kosovë sepse trendi shkon te duke u rrit. Në vitin 2005 kur kam publikuar do të thotë në bazë të formulës së trendit se në vitin 2010 do të jetë kaq numri, bile disa psikiatra pa të reaguar për anës së se nuk është e mundur do të thotë një rritje kaq drastike, ne kemi statistikat për një rritje të madhe drastike. Çështja tjetër për vetvrasje flet. Po për vetvrasje po fol. Edhe një çështje tjetër të cilën kemi dashur ta ulëmtojmë bashkërisht me ju, një grup të madh të studentëve që t'i dërgojmë në terren, por nuk ka kaluar projekt. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë është që në Kosovë ne flitet edhe për mjekësi familjare, është më radh. Por ne edhe më tutje do të thotë nuk kemi mjekësi familjare adekuate për shkak që secili njeri në Kosovë ta ketë një formë të fajlimit databazën e tij që nga momenti i lindjes. Dhe këto gjëra do të kishin qenë shumë të lehta si për ju si për ne. Çështja tjetër më e rëndësishme që për shembull ju nuk i keni dhënat për mjekësisë ligjore për përfundimin fatal të një pacienti i cili ka qenë më herët tek ju. Atë do të nuk e keni dhe. Ai është për secilin rast i cili bën vetvrasje, që të merret një histori ose të jetë pjesë e ekipit, hulumtues edhe një psikiatër, një psikolog, një punëtor social, ose prokurori, më dhon këtë përgjigje.
Për secilin rast, i cili bën vetvrasje. Jo, ju e kryeni punën e... Po, tonë bazë të gjetjeve në trup, na s'kemi shembull po e nxon, për secilin rast të i cili dyshohet që vdekja është e dyshimt në fakt. Nëse një njeri nuk ka një histori, pra po them të trajtimit psikiatrik. Ta lëm, mos merremi për një rast, po flasim në përgjithësi. Na po folim për tërë Kosovën. Thashë edhe më herë, për tërë Kosovën. Sa janë databazat për një databazat për shkak nëse kërkohet për historiatin e një njeriu para pak. Zotë Gërxhaliu, vetëm të pyet se po të pyetjem prokurorit. Po nuk do thot psikiatër, mos ta marrim tash psikiatër gjithsesi, mund të qenë një punëtor social, mund të i cili e merr një anamnezë sociale te atij personi i cili ka bërë vetvrasje. Apo çfarë hulumtime duhet, a vetëm të merren me hetusia, policia, po mendoj policë hetues, prokurori, apo duhet edhe dikush i cili duhet ta merr një anamnezë pak më gjerë familjare për anamnezën pikërisht këtë desh ta lidhi, kërkoj falje, do thotë. Çështja hereditare apo trashëgues. Po. Ajo ndihmë fami do të thotë çështja edhe fakti i gjenit suicidal i cili është prezant në qelizat fluorore të njerit. Edhe epshi i vdekjes si tash më. Nëse bon, zotë Gërxhaliu, kam dy pyetje për ju. A ka pasur probleme shëndetësore zoti Asanaj? Nëse po, nëse jo. Ne çdo organ e marrim do thotë një centimetër kub do thotë të bëjmë analizën organit. Ka pas probleme apo nuk ka pas? Diçka në aspektet e, por jo do thotë një problem i cili mund të ndërlidhet direkt do thotë me këtë. Vetëm probleme shëndetësore ka pas. Të pakta do thotë kanë qenë. Jo të më. Zoti Gërxhaliu, është bërë një pyetje shpesh nga njerëzit e ndryshëm, analistët e sigurisë apo edhe gjykatat, a është dashur të varroset ka shpejt? Shkoni, është diskutuar kjo çështje, por kjo është një absurditet. Disa vlerësime, por të dallojmë në një aspekt që vënia e diagnoza politike ne nuk na intereson fare do thotë në aspektin e edhe avokatët e kanë thënë këtë, po këtë dësha ta thënë që kanë kërkuar super ekspertizë. E kanë krahasu me aksidente, jo te ne në departamentin e mjekësisë ligjore. Rastet mblidhen, po e zojmë që sonte mund në mendod rastet. Në mëngjes ne i presim urdhëresat nga prokuroria. Edhe më një herë ato do thotë ne i largojmë nga sepse është kërkuar shpesh që të bëhet edhe një herë autopsia nga perëndimorët. Ajo është po ju e keni pasur përpara. Ka flej do thotë një natë të theme ashtu në frigoriferat e departamentit mjekësisë ligjore, nesër ka ardhur urdhëresa, janë thirrë prokurorët, kanë ardhur policia, forenzika, hetuesit. Pastaj teknik tonë, ne fotografojmë policia, 2 prokurorë kanë qenë, 3 ekspertë mjekëligjor, 2 vendor, një jashtë, mas pakti 15 persona kanë qenë sallë dhe kur është kryer diagnoza. Nuk ka pas zoti Asanaj ndonjë goditje tjetër përveç thika? Jo. Kur as nuk ka pas goditje, as ndonjë ndrydhje as diçka, do të thotë sepse mbesin ato. Ato ndrydhet, hematomat, gamollat të gishtrinjve, këta do. Që të kemi ndonjë luftë mes. Jo, as pak, as një rezistencë më të vogël, as një prekje do të thotë në trupin e tij, do të thotë nuk ka ekzistuar. Zoti prokuror, çka ka pas në dhomën e Dino Asanajt? E përmendet ju pak a shumë, çka keni gjetur kur keni shkuar? Do thotë tavolina ti, karrika ti, ka qenë një grumbull i materialit të punës që e bën aty. Nëse nuk gaboj, ka qenë edhe një vitrinë. Një pjesë. A ka pas dokumenta me rëndësi diçka aty? Unë nuk e di çfarë dokumentash ka pas aty. Në tavolinën e tij? Jo, në tavolinën e tij. Nuk ka pas. Dhe a ka qenë, sipas punëtorëve kur e kanë marrë zotin Dino Asanaj, a ka qenë i ulur në karrik? Jo, ka qenë i shtrirë në tokë. Në tokë? Në dyshe me poshtë. Dhe punëtorët e firmës së tij e kanë bartë për spital? Punëtori, shoferi i tij, njëri si të themi më i afërt i kolegëve të punës, ai ka gjetë gjallë. Ne keni po, e ka gjetë gjallë. Po. Edhe ka marrë, ka ndërgu qëllim që ta shpëtojnë. Po. Pra e shpjeguam pak a shumë shikues të nderuar, vetëm e ndëgjuat, pra shikuat prokurorin se çka tha për rastin e zotit Dino Asanaj për herë të parë, pra publikisht i ndëgjuat se si ka filluar hetimi, si është gjetë dhe kush është bartë, pashtu edhe psikiatri zoti Ulaj e jep edhe versionin e tij për vetvrasjen. Do të flasim për rastin Sopa, edhe pse ju e keni nën hetime, zoti prokuror, dhe është çështje mjaft e ndihshme. Por pak a shumë në media këto që kanë qarkulluar do t'i bisedojmë, edhe pse unë e di që është konfidenciale dhe nuk do t'i flisni, por zoti Sopa është hudh apo është hedh vetë, tash nuk e dim, nga kati i nënt. Dhe në bazë me aq sa di, zoti Sopa, zoti Arsim Gërxhaliu, nëse zgaboj, i ka pasur 3 theri. Ashtu zoti Gërxhaliu? Shkoni, ne
si mjekësi ligjore, çdo rast i cili është nënhetësi, ja dërgojmë raportin prokurisë në këtë aspekt. Po tash këto që dihet, 3 therrje i ka pasur, është që nëse vlen të ndërhyj. Meqense se është një rast i ndishëm, është rast senzitiv, është rast nënhetime. Ne aktualisht nuk mund të flasim diçka për rastin. Duhet na kuptoni, nuk është se nuk dëshirojmë të flasim, por nuk mund të flasim. Nuk dëshiroj të hyj më shumë, vetëm një që na interesoi ishte kjo. A ka qenë i vdekur kur është hodh? Apo nuk ka qenë? Edhe në këtë pyetje unë nuk preferoj të përgjigjem, edhe i kisha preferuar dhe zotit Gërgjaliv që të mos japi përgjigje, sepse ky ato çka ka pas për këtë fazë e kemi depunuar me shkrim, edhe duhet jemi sinqert, nuk duhet spekuloj. Ata çka një po ju garantoj është se jam të punu maksimalisht me kujdesin më të madhin. Edhe përveç se jam bartësi lancë, në këtë rast monitorohena dhe bashkëpunoj me prokurorët e Oleksit, cilët na kanë dhënë ndihmën absolute, posaçërisht sa u përket ekspertizave ndryshme, dhe keni të sigurt se shumë shpejt, në fatin sa më shpejt mundshëm do të përfundojnë hetimet dhe do të dalim me epilogun e këtij rezultati. Unë aktualisht ato çka muj me thonë është se rastin e kam në hetim, kam kërku caktimin e paraburgimit, i kam dhënë dëshmit në gjykat. A ka dëshmi të bollshme? S'du të flasë ka s'ka. Gjykata është ajo që e vlerëson. Gjykata e ka aprovu kërkesën time. Edhe nuk muj, aktualisht, nuk është që nuk kam dëshmi. Po s'do të thotë se nesër nuk më dalin dëshmi tjera që mi demantojnë këto që i kam tash. Kështu që, për hir të korrekcisë, sinqeritetit, unë s'du absolut të... Vetëm se një dije që ka qenë i therrur. Është ashtu? Apo e keme gabim? Kjo ka qenë në media, zëtë prokuror, nuk po hyma ne. Nuk duhet përgjigje më shumë, duhet më kuptani. Besoj që e kuptoj. Zëtë Gërgjaliu? Unë edhe ashtu shtu, ne kemi nga presionit, dhe thotë ne nuk përgjigjim pa në dhonë fjallin prokurorit së gjykatësi. Që keni të kotë të tentonin dhe më tutje të merrin ndonjë përgjigje. Ka është më tepër kur e ka prokurori këtu në nuk më... E di, rasti me qenë se ka qenë 3 herë i therrur, jo shumë. Për shkak ju tharën edhe më herë, për shkak të etikës, rëqetës sensitive, nuk mundemi të flasim më shumë. Kthehemi prap tek vetvrasjet në Kosovë, te vrasjet zoti prokuror. Cilat janë shkaqet, kthehemi te vrasjet, jo te vetvrasjet, që po shkaktohen në Kosovë më shumë ti. E kemi një dukuri të fajdeve, kohëve të fundit, e cila është jashtëzakonisht, rasti i fundit ishte në Vushtri, ku u vran 2 djemë mes veti, cilët ishte çështja e fajdeve, edhe ashtu ndëgjova. Fajdet kanë hyrë shumë në funksion. Si cilësoni ju këto? Po shqo, bastore... Kemi vrasje të qastit, kemi vrasje të rëndomta dhe kemi vrasje të kualifikuar. Se cili rast ka specifikat e veta. Motivi është diçka tjetër. Tash, varësisht prej situate, ne veprojmë. Për shembull, kemi raste kur kemi vrasje, ta marrë një shembull, e thojmë për motiv tult. Çka është motivi ult? Motivi ult është nëse në një rast caktuar, po supozojmë se dikush ose i akuzuar i bovun pretendon se ati ju ka bën ndonjë padrejtësi në punë, ose se e prioriti ka qenë pengesa për avancimin e tij në punë. Dhe ai si rezultat i kësaj mund të merr veprim inkriminues ta privojë nga jeta. Në rastin konkret kjo është jo vetëm për motiv tult, po është edhe vrasje pa skrupullt. Sepse edhe sikur vërtet ekziston një diçka e tillë, edhe sikur vërtet një epër tjetë pengesa ati për avancim punë, ajo keqe nuk është e asaj natyre, sa që i akuzurit të ndërmerr veprimin inkriminues për ta privuar nga jeta. Kjo është një për shembull. Po kemi edhe vrasje të natyrave të ndryshme. Tash varësisht prej faktit se sa kemi të vrarë, si është zhvilluar ngjarja, cili është motivi. Po supozojmë vrasjet nga hakmarrja. Jenë motivi olt. A kemi? Kemi, ç'është s'kemi. Edhe për këtë arsye edhe kualifikimi juridik i këtyre dallon. Vrasjet që ne i quajmë cilësuara,
Tash me ligjin e ri, ju jeni ndjeni sepse ekziston edhe burgimi i përjetshëm. Po, ndim. Prokuror, shpesh është kritiku, po mendoj jo kritiku, por ka shumë çka po ndodh me rastet e pazbuluara të vrasjeve, që shpesh qëndrojnë nëpër sirtar. Nuk e marr shembull tash dikë, por po flasim në përgjithësi. Çka po ndodh me këto raste? Apo janë duke hutuar apo kanë mbetur? Raste enigmatike po flas. Unë nuk e përjashtoj mundësinë që ka raste të vrasjeve që ndoshta edhe nuk hetohen sa duhet. Por në asnjë mënyrë nuk muj me thonë se ka prokuror që ka lëndën e vrasjes edhe nuk ndërmerr asnjë veprim të caktuar. Në asnjë mënyrë. Secili të paktën e ka pak ndërgjegje që të vepron. Ne puna jonë varet shumë prej policisë, prej ekspertizave. E këto ndodhemi, sa është ajo hallka zinxhiri, sa është bashkëpunimi me policinë rreth punës tënde në përditshmëri? Unë me thonë si qerten, unë jam i kënaqur me bashkëpunimin që kemi me policinë. Sa është profesionale policia jonë në rastet e vrasje, po edhe në rastet e tjera? Unë nuk kam në histori të madhe si prokuror, po kam edhe në histori si bashkëpunëtor i prokurorit. Do të thonë, nëse i mbledhim dyja bashkë më dalin 8 vite ose 9 vite. Pas keni përvojë pra. Po. Nëse e krahasoj me një periudhë pak më të hershme kohore, ndoshta ka munguar ndaj profesionalizëm. Po tash unë mendoj se ekziston profesionalizmi në gjitha njësitë policore, sepse ka pas trajnime të mjaftueshme edhe të jeni të sigurt se bashkëpunimi mes prokurorisë, gjyqësisë dhe policisë për mendimin tim është i mirë. Edhe i mjekësisë ligjore. Edhe i mjekësisë ligjore. Unë nuk du kërkuj as t'i bëhem avokat, as kërkuj t'i jap komplimente, por sa i përket mjekësisë ligjore, unë muj me thonë se këta e bëjnë një punë të madhe, e bëjnë një punë të ndihshme. Edhe të besueshme. Edhe të besueshme, natyrisht për mendimin tim se në momentin kur unë nuk i besoj, një eksperti unë duhet me thonë arsyeën pse nuk i besoj. Unë duhet mi pas një provë tjetër për mi argumentu pse nuk i besoj. Zoti Gazhalio? Po, para se gjithashtu Kosova në rajon, me qenë se jam në rrjedhat e lamisë forenzike edhe më ashtu, është duke shkuar lart. Po ne kemi një laborator të policisë i forenzikës i cili është i nivelit mos e më të mirë në rajon. Pastaj kemi njësitë të forenzikës të policisë të etësisë, kemi djemë shumë të mirë të cilit janë të përkushtuar, do thotë në detyrë dhe janë profesionalizuar. Mjekësia ligjore. Mjekësia ligjore gjithashtu. Po mjekësia ligjore s'keni kuadër. Ka, janë bërë dhe 2 specialistë të mjekësisë ligjore, mi bërë 5. Me 2 nuk jemi po të them. në ngritjet e kapacitete. Ngritje po. Po, mirë po, çka është një çështje tjetër. Problematika qëndron, për shembull, që po e marr, s'po du me fol për mjekësi ligjore që ne do të them, kur për shembull si drejtori i mjekësisë ligjore keni pak për 500 euro. Edhe problemi po e reflektoj te laboratori i forenzikës, ku njerëzit janë specializuar për analizat të ADN-së dhe janë kthy, janë specializuar dhe në momentin e kthimit për shembull janë larguar për aty se nuk ka qëndruar për 200-300 euro, një pagë 200-300 euro. Do ne të thonë se ekspertët po ikën, zoti Gazhalio, po e një person janë kthy në Angli dhe në Amerikë sepse fitojnë paga, marrin paga shumë më të larta do thotë. Thjesht stimulimi i ekspertëve mungon në Kosovë. Nuk është që s'kemi. Sa i përket ndërtesave, edhe Departamenti i Mjekësisë Ligjore, edhe Laboratori Forenzikës, kemi ndërtesa të reja, do të thotë vetanake, me mjete shumë të përsosura. Por faktori njeri e kemi të mangët. Ku më shumë të ju mungon? Për shembull, ne kemi probleme me toksikologji, në avancimin e laboratorit të toksikologjisë. E përmendet, kthehemi prapë e përmendet toksikologjinë. A e bër analizat në gjak të zotit Dino Asanaj? Çka keni gjetë? Ajo që ne kemi gjetë do thotë është që në prezenca një sasi të vogël të sedativit, do thotë ai ka pinë një qetësues një mbrëmje më herët. Asgjë më shumë. Nuk do thotë kjo asgjë sepse sedativ pinë gjysma e Kosovës zoti Ule? Nuk është diçka që mund të merret si shumë signifikante nëse ka përdorur një qetësues. Çfarë lloji të qetësuesit siguri? Benzodiazepine. Po, mirë po tregon se ka pas një çrregullim ose një situatë stresuese. Bile, sasia kjo siç e më marr do të thonë në fazën e eliminimit, në orientë se do thotë që ka përdorur një mbrëmje para gjumë. Ka mundur ta ketë përdorur. Por sasia ka qenë e ulët, do thotë, nuk është ndonjë sasi që ka mundur me dhënë ndonjë çrregullim ashtu. Këta shpjeguan dy mesaferët e zoti Ulaj shpjeguan shumë për rastin e vrasjeve, morën në shembull edhe zotin Dino Asanaj, po rasti Sopa i cili është në rretime, shikues të nderuar, për shumë arsye nuk mund të flitet. Kthehemi pak tek vetë vrasjet në Kosovë. Sa është droga zoti Ulaj
faktor për... Droga fatkesisht edhe kjo është një problem me cilin... është rrit numri i abuzuzve. është rrit edhe dita ditës rritet gjithnjë më tepër. Fatkesisht është një problem me cilin ne nuk po arrijmë si duket aq sa i dashur si shoqëri që ta luftojmë në masën që i dashur për ta luftuar. Ndërsa ne si ekspertë të kësaj fushë që mirën me këtë problematik e dim se numri i tyre është mjaft i madh në Kosovë. Edhe në relacion me vetvrasjet, po ashtu kemi mjaft raste, besoj që keni bua dhe ekspertiza, ku shumica e narkomanëve në Kosovë, sidomos ata që marrin heroinën, mbidozohen, ose me qëllim vetvrasje, që ndodh shumë shpesh në overdozë, ose për shkak të përzierjes së kvalitetit të dobët të drogave, ku mendon që e merr dozën e caktuar, ndërsa ajo dozë ka dhe substanca tjera toksike dhe këta njerëz vdesin për shkak të përdorimit të drogave. Tu edhe qëndron ajo rëndësia që tha doktori puna e Institutit e Toksikologjisë, të cilin fatkesisht ne ende nuk e kemi në nivelin e duhur që i dashur ta kemi. Unë, doktor. Jo, vështë të kisha pas që më ndërlidhe me ju, do të thotë se është karakteristike tek ata të cilët kanë, do të thotë, mbidozim apo është të quajtur overdose, është karakteristike se ata pushojnë për një kohë, të thotë nuk kemi raste, dhe një çështje që më ka rënë sy gjatë këtyre, do të thotë në kohën e periudhën e paslutës, që brenda një muaji ose dy për shkak kemi për një herë një, them ashtu në thojza, një seri të mbidozuarve, edhe që lidhet direkt, do të thotë, me hyrjen në treg të drogave dhe përzierjeve apo reakcionit, interakcionit i cili mund të mendon mes 2 e 3 e ma shumë substancave. Sepse e dini edhe fare mirë se formula në ndonjë toksine në organizëm, kur është vetëm një toksinë në organizëm, 1 dhe 1 bëjnë 2. Në qoftë se kemi 2 toksine, atëherë formula matematikore thotë 1 dhe 1 bëjnë 5. Po. Në qoftë se kemi 3 toksine në organizëm, formula matematikore thotë 1 dhe 1 bëjnë 10. Do thotë kemi veprime në interakcioneve dhe përzierjeve të cilat i cekëm më herët, sepse për të përfituar në mas ata të cilët e bëjnë këtë punë për përfitime, ata e përzime e substancë të tjera të cilat në shumicën e raste mund të jenë interaktive dhe në momentin e depërtimit në organizëm janë fatale. Kështu që brenda një kohë të shkurt kemi një numër relativisht të madh të vdekjeve të njerëzve të cilët përdorin drogë. Edhe kisha shfrytzuar rastin me qenë se ky emision shumë shikohet që është kriju një farë trendi këtu, sidomos në Kosovë, që përdorimi i kanabisit, marijuanës, e cila është me të madhe duke përdor, duke filluar prej klasave 8, 9 të shkollës fillore. Unë kam shumë klientë të cilët i trajtoj. Ta shoj një porosi që të kenë kujdes njerëzit familjarët, prindërit sidomos të përcjellin fëmijët e tyre, me qenë se marijuana e cila propagohet nga kontrabandistët e ndryshëm të cilët janë në numër të madh në këtë shtetin tonë që ne po e krijojmë, që marijuana është shumë e dëmshme edhe dëmton sistemin nervor qendror, sidomos lobin frontal që është përgjegjës për inteligjencën, për të mbajtur ritmend edhe të gjitha funksionet që duhet t'i ketë një. Po është edhe faji prindërve zoti Ulaj, sepse e fshehin këtë punë. Është faji prindërve, është faji shkollave, është faji policisë e cila nuk gjinet në për shkolla, unë kam folur edhe në misione më herët, e për tualete përdoret marijuana pothuajse në të gjitha shkollat e Kosovës. Ka një apel për gjithë, për prindërit që të kenë më shumë kujdes, por edhe për institucionet që duhet mirën me këtë. Po ju them se kur të vinte ne faktikisht po bëhet shumë vonë, ne mandej po të luftohet, të kërkon ndihmë për parandalimit, i vjen kes ta dërgoj fëmin tek psikiatri apo tek psikologu. Po të ne jemi në ndër trendi, sepse në botën perëndimore çdo njeri i cili ka punë stresive e ka sikur sa avokatin e vet personal edhe psikiatrin e vet. Dhe në momentin kur ai të pranë të përfundon orarin e punës, shkon në një terapi e cila është sikur se një lloj masazhimi që të na ka fillu vonë, do thotë. Por të ne ekziston po që shkon te doktor Ulaj, më në herë kanë ata për fytyrimin që ke të një çerte tjetër. Zoti prokuror, për fund, çka do të shtoni pasi biseduam për një çështje mjaft të ndihshme, pra për një rast dhe për vetvrasjet dhe vrasjet në përgjithësi. Cili do të ishte mesazhi juaj për të gjithë që ata janë duke na shikuar që t'ju besojnë në punën tuaj të përditshme, edhe për rastin e fjalë kush ka diçka të dërgoj t'ju lajmërohet? Unë i kisha apeluar gjithë qytetarët e Kosovës që ta denoncojnë çdo fenomen negativ, çdo fenomen inkriminues. Ajo është puna e tyre më e mirë dhe më e madhe që mund ta bëjnë ndërtim të luftimit të fenomeneve negative. Sepse
shumë rëndësi ka preventiva se sa dënimi, edhe pse dënimi, ju dini që nuk ka qëllim hakmarrje, dënimi është me qëllim që ta parandaloj një pys për shembull që të mos kryej prapë vepra penale, po është edhe që ti parandaloj të tjerë, nikosisht ka qëllim që edhe ti kompenzoj viktimat. Po përveç kësaj, qëllimi është që edhe të krijohet një besim më i madh në respektimin e sundimit të ligjit. Çka mundën me bo qytetarët e Kosovës më tepër se sa mi denoncu me fakte, mos të merren me thashëthënë, po ata që e shohin, ata që e dinë, le të vinë, le të shkojnë, le ta denoncojnë në vendin ku duhet, qoftë prokurori, qoftë polici. Zoti Gërxhaliu për fund të emisionit. Po, si gjithashtu pak më ku biseduat të thotë për çështjen e vetvrasjeve dhe atë që përmendet që numri relativisht është i madh i atyre, por të vetvrarëve, sidomos ata të cilët janë atë që aty në marrën e huasa apo tash të çojtura fajdeve. Edhe pse e keni përmendur bile edhe në emisionet e kaluara. Edhe më kaluara, sepse i kemi do të thotë si raste të shpeshta ku njerëzit do të thotë kanë hyrë në obligime të cilat nuk mundën të mbulojnë apo humbin edhe pasurinë tjetër. Është një shpeshtësi relativisht e madhe do të thotë në rastet autopsive që kryhen në përditshmëri. Se për këtë vrasje në këto raste zakonisht ata në një farë forme të mbrojtën, bile ekziston në një formë shakas që mund me hyte 2-3 vetë që të ishin mbrojtën nga ana tjetër. Do të thotë pe anës atyre të cilët kanë dhënë obligim nuk kemi zakonisht të vrasit, sepse ai do të mbron edhe pasurinë e të njëjtit. Por kemi do të në aspektin e vetvrasit që si një shpeshtësi e madhe do të thotë ditëve të fundit. Zoti Ulaj, para se të përfundojmë emisionin, a ju kërkojnë shpesh këta që bëjnë vrasje që ju jep një diagnozat që të jenë budall, që të dënohen më lehtë? Është një problem, që e preke këtë çështje që nga njëherë sipas mendimit, nga njëherë po i lidhë të gjitha. Po si, po tash vrasja dhe vetvrasja është një vrasje e agresivitetit. Sepse tek psikiatrat nëse kërkohet kjo letër, ai për 30 vete mund të shkojë. Njeriu që është agresiv, që atë agresivitetin e vet e zbraz ose ndaj dikujt ose ndaj vetvetes. Pra në esencë është dominimi i agresivitetit ndaj dashurisë. Do thonë është një shregullim i balansit me saj. Ne kemi pak të lashë saj për këtë kësajna, nga njëherë neve na duket që pra të edhe ma herët fola, thuj dash me qenë psikiatri ose psikologu pjesë e ekipit, edhe masi që dikush të vdes, shamu penzon për shkak vetvrasjes, apo të secila vrasje për një vrasës, i cili e ka bo me paramendim, ekzistojnë gjitha faktet që vrasja është bo me paramendim, a thu duhet të secilit të kërkohet mendimi i ekspertit psikiatr. Do me thonë, është kriju një farë rutine të thuj ashtu, që është sigurisht edhe ndikimin e madh presionit të avokatëve që i kemi në Kosovë, që për njerëzit që vritën të kërkohet gjithsesi mendimi i psikiatrit. Ndërsa për këta që vdesin, si duket ata nuk kanë avokat vetë, edhe faktikisht pak si shpejt mbyllen ato çështje. Por me qenë se jemi këtu tash të funi, unë mendoj që a ka ndodhur se të japet ndonjë diagnozë e njerit që ka vrarë dikon që ka qenë normal, a i vrasës është normal, po e kanë shpallë smut mental. Unë e di që vetë personalisht se kom bo asnjëherë atë punë për tjerë, të më thonë nuk mund garantoj. Unë vetë me dorën time asnjëherë se kom bo, as nuk do ta bëj asnjëherë në jetën time. Po për fund? Për fund, mendoj që duhet ju kërkoj falje mas pari familjarëve që ndoshta sonte me këtë debat që kemi boj, kemi prek. Unë mendoj si psikiatër që kjo nuk është një ritraumatizim, sepse trauma e madhe e familjes është kur e humb antarin e vetë familjes. Unë mendoj se sonte është sharu shumë. Edhe vetvrasja, edhe sidomos vetvrasja, është diçka, kemi treguar që është diçka që ne mund të debatojmë. Edhe duhet të krijohet një klimë në këtë vend që për çdo çështje, qoftë edhe ajo që është shumë e dhimbshme, edhe shumë e ndjeshme, që ne duhet të debatojmë. Ma keq është kur të shkaktojmë konfuzion në popullet, flitet se si është e mundur, çka është e mundur, se sa të ndëgjojnë njerëzit ekspert këta që jemi. Kjo është një. Edhe e dyta, që duhet të them është se secili intelektual në Kosovë, tash fatmirësisht kemi një numër të madh të intelektualëve, doktorave, këta po prodhohen çdo ditë, është që ta jep kontributin e vet, që të jetë sa më i hapur, që njohuritë e veta ti fut në funksion që ta ndërtojmë një shtet çfarë na po dëshirojmë ta kemi për fëmijët tonë. Unë, prokuror, falenderoj shumë që për herë të parë dollet publikisht dhe për herë të parë edhe në fillim të këtij emisioni, pra këtij debati televiziv, që sqaruat publikisht për rastin Asanaj, për vrasjet dhe vetvrasjet në Kosovë. Falenderoj shumë edhe një herë juve, zotit Gërxhaliu dhe zotit Ulaj, që gjetët kohë të vini dhe të folni për një temë mjaft të rëndë dhe të ndihshme. Faleminderit juve.
Faleminderit. Shikus të ndëruar, besoj që morët informacione shumës, apo sa do pak për vetë vrasjen e zotit Dino Asanaj për rastin në fjalë. Ju faleminderit për momenti dhe qëndroni me këtë vend.